Në prag të qeljes së sezonit turistik Bashkia Lezhës, shfaqi në Prishtinë resurset e saj turistike, duke e prezentuar në të gjithë dimensionet e saj para bashkëkombësve kosovar, të cilët në sezonin e verës janë pushuesit më të shumë të bregdetit shqiptar. Panajiri i konceptuar si Nata Lezhiane në Prishtinë, mblodhi aty autoritetet të dy vendeve, të cilët shijuan e vlerësuan prezantimin e Lezhës, që nga resurset tek historia, turizmi e kulinaria. Prej ditëve të para shkollore jam ndërlidhur me Lezhën. Me Lezhën ndërlidhemi në lidhje me Skënderbeun, pastaj me Atxhërfishtin e shumë herë të tjerë që ka pas shqiptaria e kësaj pjese veriore shqiptare. Kemi qenë në Lezhë shumë shpesh, kështu që them spaku, minimumi dy herë në vite, po unë shkoj edhe shumë shpesh sepse me lidhen edhe aspektet shkencore akademike, sepse mirë me të drejtën zakonore shqiptare. Me të vërtet, ja ka vlejtër, edhe bile do të ishte edhe me heret shumë e dobishme të vinit, sepse në tashperjet parë, po eshen që ka një panajer të tilë që vijen nga Lezhë në Prishtinë. Përfaqësues të bizneseve në Lezhë, tregojnë më tepër mbi pritshmëritë e këtij aktiviteti. Lezhë ka shumë resorte, ku ka hoteleri edhe kantina më të mira të rrethit të shqiptarë. Kështu që kena marrë pjesë si kantina Dheu, si Rini, shpresojmë të kena një rezultat sa më të mirë këtë vit të arshëm. Panajiri është mundësi fantastike në fakt për networking, e para që normalisht çdo biznesi, po sidomos fushës së turizmit i duhet patjetër. Është mundësi për PR-in, për komunikimin, për neve që të njohim ndoshta pak më mirë njëri tjetrin, edhe është për konkurrencën bashkëpunuese në Inform. Kështu që është mundësi vërtet fantastike dhe realisht po e shijojmë shumë deri tani. Ndërsa kryebashkiaku i Lezhës, Pierin Dreu, tha se aktivitetet të këtij lloji duhet të jenë më të shpeshta, ndërsa duhet të zgjerohen edhe në rajon. Lezhë është epiqendra e turizmit që vjen nga gjithë trojë shqiptare, ku në fakt Kosova, shqiptarët e Kosovës zonë 65% të klientelis së turizmit në Shëngjin. Dhe kjo klientel për hirës vërdedhës vitet e ka disa vite që është zgjeru jo vetë në pjesëmarrje në sezonin turistik, po edhe gjatë muajve të tjerë dhe ndimër, sepse shumë nga shqiptarët e Kosovës kryesisht kanë hapur biznese atje, kanë blerë apartamente, janë banues të Shëngjinit dhe kjo e bën Prishtinën, kur themi Prishtinën, shqiptarët e Kosovës i bëjnë interesin numër 1 dhe peshën kryesore të turizmit që zhvillojmë ne në Shëngjin, në Lezhën në tërësi. Ama ka shumë vetë që nuk e dinë se që përfaqëson Lezhën vetvete në detaj. Por t'i dhonë një dimension më real dhe për t'i thonë që në Lezhë nuk vjetë vetëm për plazh, por ti mund shikosh atraksione natyrore që nuk i gjenë askund, duhet pranuar që kulinaria është një ndër tërësit më të mëdhej të turizmit kote fundit, dhe për hirë të saj, ne mi bo epicender e ardhjes së turizmit, jo vetëm nga shqiptarët e Kosovës, por edhe nga rajoni. Dhe nuk kemi pse, mos ta promovojmë. Dhe kjo ndërturje që kemi bërë sot, është një ndërturje ku të regohen jo vetëm resurset tona përse përket të anës geografike, por edhe kapacitetet akomoduse që kemi ne, sepse Lezhë ka rritë shumë kapacitetet akomoduse dhe cilësin e tyre. Prezantimi turizmit të Lezhës në Kosovë dhe jo vetëm mbetet prioriteti bashkisë nga ana tjetër ky institucion, së bashku me operatorët turistik po punojnë për të përmirësuar shërbimin dhe akomodimin e pushuesve të shumë që pritet të vizitojnë bregdetin e Shëngjinit dhe atë të Talës.